Nismat e fundit të qeveris për legalizimin e kanabisit dhe aplikimin e një amnistie fiskale po përkthejnë si sinjale pozitive për aktivitetet e paliqshme, trafikantët dhe të korruptuarit. Si pas monitor, nëse projekt ligjet bëjnë ligje dhe miratohen nga parlamenti, qeveria zyrtarisht po orienton në mënyr të hapur dhe të organizuar ekonomin e vendit të drejt aktiviteteve të kunder që vitet e fundit janë shëndruar në furnizues të math të bilancit të pagesave me kesh, Paraja jashtë bankave në fund të maj 2022 arriti në 368 miljard lek apo 3 miljard euro, duke zënë rreth 23% të ofertës o paras. Qerkullimi kesh jashtë kanaleve zyrtare u rrit me rreth 7.% gjatë dekadës o fundit, edhe pse bankat promovuan shërbimet dhe pagesa me karta. Me gjithë kundër e fondit monetar Ndërkombëtar dërkumbëtar dhe bashkimit e Europian, qeveria e rinzori për konsultim draftin e amnistis fiskale, prej të cilit të tërhojsh në vitin 2020, projekt ligje ka në themel legalizimin e deklarimeve vullnetare të individve, pa pyetur për originën në vlerën dheri në 2 milion euro kesh, kundrejt një tatimi 7 dheri në 10% dërsa nuk lejon transferimin e këtyre të holave jashtë vendit për 5 vjetë, bizneset lejohen të pastrojnë logarit duke deklaruar evazionin fiskal dhe ato që kanë kryuar një pasuri jashtë vendit mund të jëri atë dhesojnë, dërsa bizneset në statusin pasiv nuk kanë mundësi të legalizojnë evazionin fiskal nëse nuk falen gjobat dhe kamat vonesat. Në këtë mënyrë, modeli ekonomik po orientohet ndaj aktiviteteve të palishme, teksa se ekonomia i lishme karo në kurthin e produktivitetit.